veturat i ka pasion. Fabian Berisha nga Prizreni, prej 12 vitesh, ka një vetur të tipit Golf 2. Unë këtë veturë posedoj që 12 vite, do më thonë vlovi jam më ka pas bled, nuk u konë që shto konë shumë e thjesht, që një kohë t'gohë t'i ka grohë, i ka vëzit ogja, tani ja ka morë rune. Iniciativën e ka morë të shokët, se ka pëlqyë shumë kur delë që nga për mitinge, kur ishisha do kjerë vjeta të resarume. Kisha qef adhonë me posë një kjerë së prata. Tani, do më thonë, e kena zhvesht një kjerën, e kena lonë vetëm skeletin e kjerët, pa motor, pa kur gjo. E kam putë të kjo shokë jam të Agoni. Agoni, do më thonë, ma ka bolë lyrje në restaurimin e skeletit. Pasaj kam fillu interjeri, pjesa e fellnëv, muzika, qëtu këtë në rovë. Këta pajisjet prej Moskau, dhe muzikë janë original. Do më thonë, këtë barnikat i ko GTI me vullë Gjomanisë. Distancerat, armotizirat i kam me tyf, mu i me dollë edhe jashtë jetë dikun. Për fillënë, janë fillënë nëmë një të përshesë. Nuk janë original tina, për kam mundu mi kombinu me ato. Në këtë vetur, Fabiani ka investuar rreth 10.000 euro. Pjesa muzikës, fillimisht kam fillu me doteseja mrapa drasë, kam fillu me pioner. Tani të hini të bëjt që të këshyrë do sene, të këshyrë do shokë, se kam pasë muzikë pak ma shumë se une, të shku mitinge. Shkova Macedoni, e pasë një Alfa Romeo, e mora iniciativën për me bëa dhune. Edhe kam ble muzikën, du mëhon muzika rrëth 3.000 euro shkon, se kam qilë ta. Prej fillimi dhe i tash investimi ti total është rrëth 10.000 euro. Ka mundësi pak ma shumë ose pak ma pak, ka mor rrëth 10.000 euro është. Shumën e tina cilën e kina blenë fillim nuk e di, ama një goldy është normal me blenë thjesht, rrëth 600-700 euro më nëshpe blenë lërështë, me registrim. Nëse do të duaj ta shiste, a i shprehet se do ta kishte shumë të vështirë ta vendoste. Po nuk të ndoj asë njërë me shqinë. Se kena investu, kena bo kjerë për qefi, e nëzirën vetëm një janë njovët, edhe nuk të tojnë a me ndru me një kjerë pak ma shtanë që ku kjo. Përveç, goldysha o tjerë femrat se nuk kanë qefë për me vipta, ose kur i shojnë tojnë, aj, lese ki goldysh është, kjo është pak ma ndryshe, nashti pak ma shumë kanë qefë për me vipta, ose shkoki se do këtë jashtë pak ma ndryshe është, pak ma jullë, pak ma sport, ose shkoki muzikës. Edhe përveç soj, edhe pëso goldysh, femna jam e se ka pas probleme hype edhe kërkoni thjesht edhe ta është njëjtë është.